Tefuttu fuadeke el-ejamu fatta, wa tenhitu xhismeke es-saatu nahta, wa ted'uke el-menunu duae sidkin, ala ja sahi ente uridu enta. Tefuttu fuadeke el-ejamu fatta, ditët që ti po i kalon, po ta coptojnë jetën tande copëza të vogla, Wa tenhitu xhismeke es-saatu nahta, dhe po ta gdhendin çastet e jetës në këtë botë, po ta gdhendin trupin tand me një gdhendje të ngadalshme, nga një copë, nga një copë për ta marrin prej trupit tand. Deri kur, deri kur njëjtë sikur zdrukthari, kur e gdhend drunin, derisa nuk jet hiç edhe e kput. Wa tad'uka al-manun du'a sidkin, po të thret vdekja me një thirrje besnike, jo gënjeshtare, me një thirrje të vërtetë. Ala ya sahi anta uridu anta. O ti dost im, o ti shok im, o ti domaçin, ty, vetëm ty të kam për qëllim. Krejt pendimi, krejt vepra, mundi, lodhja, raskapitja për këtë moment. Jeumun asir, ditë e randë. Jeumul feza'il akbar, dita e trishtimit të madh.